Qysh me ju ik njerëzve me energji të keqe, sidomos kur të ndjekin kudo. Nëse të ndjekin kudo, atë nuk është problemi te ta, është problemi te ti. Kur e sheh që dikush është tu e tepruar dhe është tu të lodh, edhe është tu të hup energji, irritohesh në praninë e tij. Nëse njëherë të ka rastis me nejt me ta dhe që thot fjala popullare të ka zonë puna, në rregull do t'ja falësh, do t'ja bësh halal në gjysore, një orë, pse të ka dhënë energji të keqe ose të ka hup energjia mirë. Ama gjithmonë me të njëke ti me mshel gojnë, atëherë ti je problemi në këtë situatë. Gjithë secillit njeri duhet me avu kufit e vet. Nëse të vjen dikush në tavolinë bën mul, thumë ma bën halal, nuk moj se i kam punë të mia. Sidomos tash ka dalë telefoni, je tu lexuar diçka, kam punë në telefon. Pas çan ka kërkush me ty në tavolinë, s'çan ka po komard mu qetësu vet. Du me mendu në kafe vet. Du me lexu, du me këqyr në internet diçka. Andaj i refuzon. Po du me nejt me ty, s'kam kohë me ma bo halal. Thirë në telefon, po du me ban, kur ki kohë me dal me ty me pi kafe, s'kam kohë me m'fal, jam i nxanën. Edhe kështu i largon. Ose vjen puna që të mbyll gjitha këto format indirekte, atëherë thuj direkt, m'fal, nuk po muj mu përshtat në dy si tipa, s'po muj me nejt me ty. Po i dhënohet, po let i dhënohet. Na duhet jemi të edukuar deri në maksimum, por kur vetën ta shkatrojmë, pse po na vjen marrëm i thon filanit largohu. Thuja me edukat, tregoja sebepin, edhe ti ec rrugës tane. Kur vetën e juj mos e leni mangut, mos e leni keq, pse po të vjen marrëm i thon filanit manej. Andaj e shoh problemin edhe pjesërisht te ti.